është shkatëruar grupi shqiptar o nigerian të cilët merreshin me trafik ndërkombëtar droge. 55 persona, 27 prej të cilëve shqiptar janë arrestuar pas një operacioni ndërkombëtar antidrog. Ndërkohë 5 prej anëtarëve janë prangosur në Vlorë. Operacioni është zhvilluar njëkohësisht edhe në Gjermani, Rom dhe Itali. Një operacion i madh antidrog është zhvilluar njëkohësisht në Shqipëri, Itali dhe Gjermani, ku në pranga kanë rënë në shumë persona. Policia e shtetit zbardh dhe emrat e 5 personave që janë arrestuar në qytetin e Vlorës: Erisel Nelaj, Albano Jazaj, Tionis Maskaj, Zigur Aliaj dhe Rezart Elmazaj. Kanë rënë në prangat e FAS, Albania dhe policisë së Vlorës. Arrestimi i këtyre shtetasve është bërë pasi ishin shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma, Itali, pasi gjykata e Romës ka lëshuar urdhër arrestin për këta shtetas për kryerjen e veprës penale, organizatë kriminale me qëllim trafikun e narkotikëve. Këta shtetas në bashkëpunim me pjesëtarë të tjerë të organizatës kriminale dyshohen se nga data 1/6/2018 deri në 21/1/2019 kanë marrë pjesë në role të ndryshme në një organizatë kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike marijuan nga Shqipëria në drejtim të Italisë dhe vendeve të tjera të Europës. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese vijon procedurat për ekstradimin e këtyre shtetasve drejt Italisë. Në Shqipëri operacioni është zhvilluar nga FAST Albania, PNSH, Drejtoria Vendore e Policisë Florë dhe Interpol Tirana.